Në këtë video do të mësojmë foljen blej. Do ta zgjedhojmë në kohën e tashme dhe në kohën e ardhme. Do t'japim disa shembuj dhe fjalë të reja si zakonisht. Le të fillojmë. Në kohën e tashme, in the present tense, I buy. Unë blej, I buy. Ti blen, you buy. Ai or ajo blen, he or she buys. Ne blejmë, we buy. Ju blini, you buy. Ata or ato blejnë, they buy. So just a regular conjugation that follows the same pattern of all the verbs that end in J. Some examples. Për shembull, unë blej fruta çdo ditë. I buy fruit every day. Unë blej fruta çdo ditë. Ti blen rroba të reja shpesh. You buy new clothes often. Ti blen rroba të reja shpesh. Ata blejnë ushqime në treg. They buy food at the market. Ata blejnë ushqime në treg. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will buy. Unë do të blej, I will buy. Ti do të blesh, you will buy. Ai or ajo do të blej, he or she will buy. Ne do të blejmë, we will buy. Ju do të blini, you will buy. Ata or ato do të blejnë, they will buy. For example, unë do të blej një makinë të re. I will buy a new car. Unë do të blej një makinë të re. Ti do të blesh një dhuratë për mikun tënd. You will buy a gift for your friend. Ti do të blesh një dhuratë për mikun tënd. Ne do të blejmë bileta për koncertin. We will buy tickets for the concert. Ne do të blejmë bileta për koncertin. Së gjithmonë, një paragraf për praktik. Unë blej disa gjëra për shtëpinë, ndërsa ti blen ushqime për darkë. I buy some things for the house while you buy food for dinner. Ne blejmë shpesh në të njëjtin dyqan, sepse është afër dhe ka çmime të mira. We often buy in the same shop because it is close and has good prices. Nesër do të blej një dhuratë për familjen time, ndërsa ti do të blesh diçka për veten. Tomorrow I will buy a gift for my family while you will buy something for yourself. Ne do të blejmë gjithçka që na duhet për fundjavën. We will buy everything we need for the weekend. One more time only in Albanian. Unë blej disa gjëra për shtëpinë, ndërsa ti blen ushqime për darkë. Ne blejmë shpesh në të njëjtin dyqan, sepse është afër dhe ka çmime të mira. Nesër do të blej një dhuratë për familjen time, ndërsa ti do të blesh diçka për veten. Ne do të blejmë gjithçka që na duhet për fundjavën. Disa fjalë të reja, some new words. Blej, I buy, blej. Fruta, fruit, literally fruits in the plural, but in English it's only singular. Fruit, fruta. Rroba, clothes, literally robes, rroba. Ushqime, food, again in the plural, ushqim, food, ushqime. It's more in the context of groceries. Dhurat, gift. Bileta, tickets. Koncert, concert, same international word. Dyqan, shop or store, it could be dyqan. Dhe çmim, price, çmim. So that's it for the verb blej in the present and future tense. Make sure to keep building sentences and practice every day. And if you're serious about becoming fluent in Albanian, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. I'll see you in our next verb video.